Okay, lan. E, që Duhet tash të jam ndodhë live. ta me lartë. Tash jam live. Ha? Tash jam sigur live. Vetëm e në dhe Tash, shiko. tash. Tash. Shiko një. Bra. Tash, po. E, po, edhe ta po që amodhe, për të mojmë nej subscribers. Kështë më vajtë ashtë shë fush. Igor Bodo aty. Duhet me do lejs. E kom zgot këtë punë ka Qe? qëshëm. Duhet me do Qa, lejs. nësh? Për 50 pik. We have to Je ku go. për lojt, për lojt. Qështë pes jam? Po Vetëm e, Ariel për qa jam. dëmë. Po, qëre po m'vin. Jën të martë qëtë. Mirë është. Që edhe formula atë shumë, mirë është Ariel. Fillo. Yeah. A jam? You are live, my friend. Oh my god, E, my oh friend. my god, oh my god, Start, it's in start, start, motion, ah. start, start, Po, start. Arieli, Arielit nuk ka tu i tregu që jam live, vë të e shikua pe. Kafe kartë, Ah, kafe. Arieli është live, tak. Mbo më dërde. Mrije, dalë. O, Ariel. Marjet. Futur Mi për... po s'kom si kam vesh unë. A... Kumet be kjo mo? Kom ba më të rëpë, nuk e filloj t'i gjallë. Hehehe. No, fuck, fuck, Po si... s'kona bomba. Me O vërtet, hajtë... nuk e kishin. O Ariel, hajtë pastaj, hajtë please sti. A fos më të dëmë për nëzajme? O e i qef shvarte dhe me nisja. Vetëm kjo gjotë të A? mu. Prit be, prit, prit një sekund. Prit një sekund. Mësë të mështime të bojë mod aty, ik, bojë. Zë të bëj mod, se si jom ka di, tani kur të asit të bëj mod, lem ratë. Si jom në formullë këto, si jom pro live streamer. Uart, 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 tu e me tu e përklajt. me përklajt. Hape një herë Ti më më një lartë, herë më si për plajt. lartë, jak, si për lartë. Prit edhe një sekund. Hape My një herë. leader dhe shu të baj dajt. Prit. Nish me... E Nish që me të tash a rëshu jena të se më plasët. ha, start të jak, arjet. Ma mirë bë, mirë e ko formula, bëja start. Start, qa të prit qunat, me na pa, vrrrrrr, start. Hare. Start. Të hapi të dëmë e herë për. O fa, duhet me falë që të futa kik. Kështu arena, jo të dëmë, arena. Arena, Të dëmë arena. arena. Arena, pejt. Të dëmë arena, se të dëmë arena. A Arena bëhet një bej, vatë ndi atë? ma se arena ma mirë, se të dëmë kitë me snojpa, s'pë guzej. Starom. Star. Aty grozat tek pjom. Aji që dë... Aaaa, po unja babën këtë pusher, pusher. Oh, Horë ti më 4 uzi si më nalë njeri. E kam pa dhe qunët e videoja. je shumë i fortë kjo. A, te Jam po videoja të po në me drejtë dhe në gyroskop. kusë më bret njeri. Ai. Team match, let's go. Shash. Go. Por rrët pasim... Ka dy gjirë. Bro, steak it. Ozi si Amiga jonë. Kobe. Ozi si gobi. Ariel me së dënë të ka filloj këtë. Wow. Ozi si gobi non. Ozi si gobi non. Ajde shku për jesu. Killing spree Ajde for the shku blue ma i shku. team. Bla. Është të bloku shumë. Kush? Ara jo të më bloku veç mua, u mësëm. Uç, kërë bërë. Super grafika, o kishtë live, jo. Qa të u bomër, bërë, qa të u bomër. Qa të u bomër, e nga se ka runë të vatë.
është të ngesë shumë edhe në vetë jem të evrejtë në kërë. Po, a kam basa mos e të shot. Moni pak të ishë. Harri dhe zi që ka para me. Dur ta ako. Putash. Ik dive in de arm. Ik ben dan aan het vallen. Jee, om bij fam zo'n wees 2 views. Hé, ons flas moet mee, jongen. Tash është mira. Lajt. Uuuu, far kille. Nuk është të blokus që tash. Edhe në iPad e kom një sen që mas një kohë, screen record, janis mu bo soft. Së tash. Pas t'i arbo më nuk mra pa shpi, mra pa murit. Mra, sa për nëzemi. Mra pe den që ish, ve qa pe den që. Fë janë për dhe në kloj. U Ariel, shtu ju mëre. U e mërë më pluma. Arë pion dhe anë i dhe vdekë dhe. Juliano Guga formul po thot mos u mërzet. Mos u mërzet. Këti për shka për të ta. Tuj për fundis mos u mërzet. E, kille në fundit. O, e, a i që bo ma shumë killa dhe bësh mod, shu thash? Jega të dresh, ke vjetë këtë. A i që bo ma shumë killa dhe bësh mod, unë jam, me dy këtë. Ej, formul e s'kot, bo. Na, na, rënes, rënes. Rënes, rënes. Aha, që e vrau prej muri. Po thët bëhet mirë për shkak që t'ka vrau prej murit. Ka në shumë mirë. A, peta? Kërët po për ora, hajtë. Jaj, jaj, jaj. Djep. Ajde, t'u dëshmojna se që ashtë shrezeja. Po, arde, a, po, a, po, po, ku shumë t'u fëllë me vetë. Me, që shtu shpen. Të fëllë me vetë. Të fëllë me vetë, në në kështë. Pra, veta që një, ha? Pra, veta bollër. E, për të njërë. Një është me futar jelë në dori, qipë zonë. Po, pas t'i ka bot 200 në walshë në kramaj. Team match, let's go! Po, s'këm të fëllë, duhet me pa dhe gameplay. Po, se e lunë që. Ta bëjnë kërë. The blue team has scored for the first time! Të e konkurur? Po, qëta? Qëta që të shka më nërë më konë vesh konkurera, të bo përshësje. Bërë është. U lë e në najtë gjithë. U burë bërë. Po dhe ne konkurera, ne të gjumë shumë. Ne konkurera, për zëmë shumë vejtë. Sa dy. We have Shazza Toxic in live stream. Oh yes. Wow. Oh yes. I'm the Albert. I'm the Albert. Oh yes. Low, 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 low. Brett, say, "Kër koncept të ditë me bombën." Conquer ora që ta. Do të shkëlqim. How? Shiu. Shtu që e dojnë t'is. Sepse janë kam përra. Kam përra, babo, kam përra. Kam wiz, dashtë nëm, dy vrasë. Një do, të vlo. Jon, s'kom lagu, së të bloku stream. Enemy
Dhe RN e mision të lutën servera. Familjen. Familjen ta e qa. Pse s'po ma qet mirë. Ose nuk jenë topografikat. Drop balls. Kobe aty. Bërsh ma vetëm bërsh. Kushin e kishu i dhe. Kemi ankesa për live stream. Është e bo trouble, dja. Më është dojnë ankesa të kore, për të është të lëshikua, të lëshikua e të gjerë. Të lëshikua e sa... Ti e bo të artë, si për live. Fëndire. Kër të futën e klasik, nuk e për gëllë të e dhjë. Ti shalla. Më është të ju. Ej, Kobe atë. Ej, Kobe. Westbrook. Westbrook, ej, formule, kam su kush është. Bro, formule, bedin kush është ma i forte. Ti vija si se të mi, jo kërri, ndek shë pas të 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 të. The red team doesn't have a lot of time left. Konkurore akshon. E kam bo PUBG'n e kam play. O, tu bloku, wow. Bro, tu bloku shumë. Subhan Allah, sa se asista kam. Fist, njo, fist, njo. Ki 15 asista. 15 asista ko. Këtër njësi me ka bjell. Orti. Ta ha morë treqë. Qyre më në 12 asista, 15 asista, gjosh, bre. E shumë gjdo leje live jonë, shte loj channel i... Ajde ta është klasik. Ajde klasik. Let's go. Ta klasik? Gjeth. Ta është i djemë të regëm një ako për mirësima e lo trubëlt. Për njërë ta shumë. A ka nëjë hater timin atë në live? No, still no haters. Hajtë të spëki fans, këto e pëki haters. Dë mëth. Yes, ti jenë. Dita. Përshëndes më suesën t'ime, e. Përshëndes më suesën t'ime, e. Bërë e zbaba. Ashtë kesha? A je ka shpon këtë. A djemë? Se mirë. O, zot sa kishë se, imagino, zot. O, formojsh. Më kishë akë. Urna. Kes. Ty ka fika qynë smooth medium, do me bo dhe lajsh, te. Apoa, hajde, shkojna hejz dior. Hajde shkojna hejz, hajde. Në që ju shkojt të hejz, me lurën. Lurë ka përdo më qohu, platinion në një ditë, hajme. Bërë është të bloku shumë. Kërbërë të smutë, grafike be. Smooth Extreme. Smooth Extreme. Nice, mirë është qëtash. Smooth Extreme, pështë qëmë Color Extreme? Edhe Colorful. Që thëmi bo edhe Colorful. Ose lujmë,
bëja, mos ke bëu. Golf full i do ta mos ke. Çitar. Djem që jeni në chat, çitash apo më tregoni a është mirë ajo? Mu po më duket mirë. Që be kë... O, te artë tys të vete, se ti e hejter. Ake, fajnë. Jo, ty be toksikot. Përshëndes për toksikon. Shumë kesh, a përshë e ketjen të thonë shumë kesh. Përshëndes shëzë toksikon. Djem ketjen të thonë shumë kesh. Artë be bëj si përshëndis është si e live. Ku janë o orin së përshëndis? Ku janë o orin? Përletor të odin. Dhe visë pak si shpejtë. Tani ma mira, po, më përshën. Ja. Shpejtë për burë. Në këtë dija e bëta që lirë, në? Unë që të e kam një bëtë. Kam du të taku. E, du me lujtë me në hema të shuaj, binër. Po, shuaj. Ai që bëha të freestyle, në burë. Po, shuaj. Arbor, asë të e shuaj mirë me Denit, rrur. Na fu disë njërë në rrumë. Ati e rrdit. Ati e rrdit. Rrdit, të i përdisa. Por, është një ndi për t'i kësa. Unë t'a kam palu, yey. A ka përdi në atë të një? Ljur, a që më nërëpërdo zë prerë, bo të kikë. Ka shenë. Unë e Fabio të u shkriti, për e pushëm të më këmë. E kështë pas për bolë, e kështë e vrorë të kështë. Po, po, po. Put njërë nërmin tonë, nuk disë si e ka gjithë atë. Tash, grafikat jenë ma mirë, për tash ka delay në audio. Okej. Nësë ndërim shlepingu pas tenë. E që na ndrejsh, jo, nuk i bu në kur gjabë. 4 më 4. Grafikat të rë. Oh, hi, e shkrim, shkrim. Aje bati jara. Me rëfshim ka shku pingu 200. 92, 56. Edhe mu një shenë. Fyri. Pasa dhe ku. Farbush. Pasa dhe gjerë një një herë për një herë mija. Po. Si është këtë falë? Qëtash dhe pak Gjuliano, kena me bu pak push. Gjuliano, si ka ime? Guga. Bravo. Ushë Gjuliano, shoku dhe nërdë. Kaka guga guga kaka kaka guga guga. Dërë zë kom bi ime në. A, së puna lurës? Puna ime? Po, kombi ime në, po më që fut një këtë. Si puna ime, të shi. Rënis për më... O, unë edhe unë lura kam ime. O, dru, o! Që zë stukja. Je fanë të jardin të më të. Shumë jeni botë fort. O, arë që e vërnë botë. Si kushtë dhe të? Kështë, jo, asë kështë të dhe... Unë e thash, pej shpirë të kështë. E di e burë, ti e me i porti që gjithë. Si e kajnë babi atë vaj. Ja! Arë burë! Unë e ta tërgëj, unë e kam haqip. E kajnë babi. Po ta aldër, e di se vi përqesh. Mo, pa... është e emrë përqesh. I kam thamë, se ndrësho e emrën? Jam bëllë, se ndrësho... Se ndërën e ko janë linë artistik. Artistik. Një mullin. Ja. O mulla. Mulla. Mulli. Mulli mulli. Shëzë titi. Titi të rë. Shëzë sulla. Shëzë gëng gëng bitch. Shëzë ha zizi. Zizi. O zizi. Pëse më ka atër? Më njëri të alinë rëfshi pëse. Më ka atër, kush da? Po nërë. O, që të... O, që ne djemë të mytë red zona. Red zone... Red zone in action. Me da ata, po? A ti mëse me një të djërë?
Ati mësi me bëtë në mëritë PUBG. Red zone. Ate bok. Kam me mëdro. Të pa pëllëzim në rëzim. Të pa plogën bërë? U pa botë bërë. Ariel. Të ta qëllë. A pa bërë në rëzim. Marnis. Që i kam bo botë i të quna, e më të blitar. Jo. Sonar. Kusha dëmë në Ariel. A të ikë të gëmune? Dëmune, fatë të. Uje. Eko. A dërë, të gëmune. I got supplies! Që të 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 mërë, mërë me vetë. Eko. Mërë me vetë, mërë. Mërë. Asë të gëmë se të bëtë hansë? Të nëjë? Pesë. Ajde, mund se me atëm qëtë. Kusht dion? Po arë të vërë matë ljajë më 500 link. Super stream shumë poster po thuj. A të fakt? Formull! Edhe unë jëmë po streamer! Aaaa, do më vjetë është profesion. A, do më vjetë është profesion, që që eksperi. Profesion e. Po, hajde që i të bërë. Po, shka. Shka, hajde një të ju, pëse të bjom aty? Eeeeee... Ndërko që jam të ardhë unë, ju vini për 2 sekundë. Kërë njëzër? Që ju ke këto? Njëzit këto... Enemy's ahead! Njëzit këto... Njëzit këto... Njëzit këto... Njëzit këto... Braba, fa për dik. Fa blesë atë, fa për të sojë që në desë, në rëhinë buskin. Unë vitë të ju, ju hikë, të manim. Te ishë të ikë? Tjetëri mu më pa, ku shka më pa? Unë... Tje më batë? Shkëp. Fajnderet. Kaj që e... Kam vetëm një kill. Zona, a thënë e gjë për mu? Kejt janë të të shopë, as 4 views i ki. Fa... 4 views, ajde dem, ajde. Tuj... Tuj... Thërni, thërni kusherit e burri doje se... Kejtë... Vjetë shikoj artin. Vjetë shikoj artin të vro buta, po qingit. Më rëpë shpjenë. Po dje dja po si gjese të lajë. Po e njësë nëjësë po, nëjësë po. Nëjësë këtë po. Unë jam profesë njësë këtë gjanë. Nëjësër ka infinite room, apo që infinite? Ka ma shumë se një, apo? Klasik një më vërë, ne, në klasik. Harrova. Po da bëjmë dy, hajtë da bëjmë njësë tjetë përse në marë për njësë. Hajtë më njësë, më shë apushë. Ma si thashën e kalëzajë. Po, vësh për artit. Ose edin si doja bëjmë. E bëjnë aty nëse i bëni sub artit, i bëjnë aty duru. A bën kështë? Nuk më asë. Saj me se, saj me se mërbur. Me në subscribe atë? Ikë më reformë. Heca ty! Një sub është i barabosht në 10 euro. Boy, I already have 50 euro. Like e po ato që edhe në Facebook, një like, 10 euro. Dropa. Si ata, si ata uzi tim, to bo give away. Dropa, që kanë që këtë dropa. Pas një njeri. Ja, që fab. A fab. O, excellent driver. Unë do bëj giveaway të zgrush. Pa mojnë quna. Zgrush më po. Ej, ka me fitu unë në chat giveaway. Des, des. Mirë qenjë. Mirë qenjë aty. E kam kontrolo u sigurisht. Shenjë, shenjë, që e shenjë. At, at qenjë. Shenjë, shenjë. At, at amore një, amore një. E mora onë. Stavar t'i. E një që ka të tërë? Amore një, kështë amore. Është një drop tjetër atje. Mi bëti pitbull atë pjak më hellë mod. Si atë me koronavirus që pisë shenjë në grup. Qërëna të këndesë të burë më shumë suhë. Ka, ta një anë kohë një koronavirus, deeeee. Normal është është. Jo veç atë e mi cëftë, se kur të qëa për të. Rënosh, ne të shumë. Ato shkrim legal, që të përësit i zorë majmuni. Zorë majmuni. Një filetomiju. Një filetomiju aty t'lutem. Jo,
Mumbo kopsha mizë. Kopsha mizë. E, më që alku me, nuk i shifësha dotër. Atë se këshin pras kokën ati lakur ishë të burë ba. Që ndë to mërë burë. Më spori a hojnë të sitë. Pullën. O skokë shurë si me shatë jesë. Më shlejë të rëpë të burë. Me aprej kokën është pak tu. Ish pilav, o. Vetur. O ka vjen ka ju, djep. Ure. Qështë help? Ja, bëj full dhja hes. Këshu që... Hajde. Ante ja. Po dhe të shpia. Ja, për të makina, këtore. Kujdes, të makina është një edhe të shpia një. E, nëk! Një mas dropit ku ka marr formula drop. Mejna. Oh, shhh. Oh. Të kam gjitha e ka pasat bas bomë, kodrën single më vjash. Mejna ke si dhe gjitha, kam lukin. Karton. Ode, ode, ode. Të ordhem. Gjizia të. Ai po djem çfarëim peace lordit. Allahuar, ke mal falte. Ti one i myta ata dyt. Ti kish ardha dha i pik veturës ti s'kishe pshtuar si tash. Ku çam kupton? Ti e bot. E pusht fuqesh. U kryme push me tëm tash. We retire. Ja keep you them. No foundation over here. Hey, no foundation. Okay, we just want to deliver. She's hard to. Hey, ku kutia tjetër më? Ha? Energy drink. Hey, me zërf ka vrap ato, lëvizje si drejsh. Rëpë në përta bëma këtë. Ishte shumë shkote, përshë jemi vënë drejt. Kam shkuar për shpik shova deri sa fura më të bëjmë halal. Po thyrë. Kam sa të gjy. Ti e ke ndërtuar. E ku drop jo bra sa të shkoj. Po është drop aty. Çfarë ka? Çfarë po shkoj? Drop shul drop do. Do you want aid? I have. Po mure ti do volem të mos bëna gjithë mos ja futni kot. Çe don ta japim. Ah, mos ja fut kot. Op. A kemi më ne. Ja se ti ja formulë ti sa do. Edhe arte. Nim dhe. Ni oni arte ball, ato është. Po dem tash. Na sikë na kushtet këtë. Kemi fabrik. Si jemi fabrik. Zaj vëllë në otë ti? Arroba që deshëm batonër. A ke borë në jem dropi? Ja, po, më ka. 2 orë stream. Në është ta. Nëse Luna rjeli formule dhe Fabio, po. Po. Në që du fëllë? Do lehet bëj sa doje. Ishte pyetja do bësh një 2 orë live stream. Do bëj pa live stream. Çi, më zuba nervozari. Do shumë çet jam të fol. Jo, nuk çet. Gote ura. Ha, te do ju. E kam një unë, e kam një unë. A me bukë i shkile me një higi. Thank you. Disë pas e asë asë këlloj skinja, për që? Ja kam hesh këtë dhe mështë. Unë do preshë zë Fabio, nuk kik pa Fabio. Skinin matë forto, ne kam pëzbën me vendosë. Këtë e rrë për mështë në shimpunë. Shkë në hellë që mërë për të turë e ujqërve në vrosë.
Ariel. Oj, vad lite hon ska ha, vad det ska. Åh, ty. Ei, Fábio, meu carabinieri, tu. Nu ca, nu ca, nu ca, vazhda, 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 vazhda. O shu yo. Nope. So. So killa kene. Fab. 2. Fab. Ai trim la këtu, bro. Njerz, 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 njerz. Udos. Yipin cut rate is coming down. Să vedem, mă, să vedem. Posibil. Ai nici spie, bă. O să scom vertical. A tine alta tu spiat. Militeri so kem 2 flares i gjithë në qëtër. Hajde, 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 hajde shpe push. Po, hajde. E pash. Hajde, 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 hajde shpe. Sa vete jam? Gjurq. Zdi në shta luj, në shta slit. Kujdesen në shta më shef ma zgurit, është një vend. E dita. For mult so lag. Bie plasa pe gym. O carabin. I need that carabin here. Give it to. Mai bine să tix mu. Opa. Hajde, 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 hajde. Ma ti u lagu. Mirjema. Oh, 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 Tjem, vish më se qëtë një kryt, vish rënë me një. Shpar me një ka gjithë, Arieli. A, t'po, a? Ka po, ka po. Ka po, më vrej vjesë. A, më përshka një sniper, bërë? Muj, kush ka të tek sniper? Boj në mës. Të makinam duke të janë. Që makinë u të janë 3 veta me i vënd? Go ju më reko 3-4 veta. Të guaj, të guaj. Jënë edhe 2 tjerë. Jënë edhe 2 tjerë. Më i pushe, i pushe. O ne majtë është të gjujt halë. Jo push, jo push. Push këta më shumë njës. Jo push, nuk ka të shtu ku. Na, no way. Shpejt Fab. Wow, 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 wow. Grefa, grefa kështë Fab. Pojta për së më vratë. Asa kam të smog. Gjuni, gjuni. Gjuj, gjuj. Arkejt të dhe. Mirë, mirë e mund. Përlow të përlow. Shumë pozit e kje që s'ke në asë një sniper o vlo. Për kënda për s'me t'i posë për kënë, në kënë rrëthu. Kaj të Ariel? A kje scope? Po kamerë kam, po ku janë? Ku janë të guri Ariel? Në ndje kokën tuaj, në nërë njënë.
Edhe kujdes, këta ngone e majtë kjo shpia që kem. Edhe ata jenë të buë. Të guri, të guri. Enemies ahead. A petëm në këna? No. This game trash. Going to hikrit. Jën të ufut të shpia ata me smuk. Ja kam putë të shet, ja kam putë të shet. Ku është të rrgur? Aja. Iste 4 vete në këtë ratë, qënë të buktor? Zdi si me lujt skrims, we have to go zone. Hajde, hajde. Po në ilpin i najgjo edhe hajde. Hajde shpëtej. Oh, ka gërë, ke ishtë gërë ishtë. Damn, na ishtë përthujim dhe t'ura. O, se kam po t'asi. Kërë, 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 let's go, shpejt, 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 shpejt. Shka jarë jeli. This is how we roll. E shpi është ta. Êshtë është një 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 këtu. Masë të taj. Aje le, të të një misi. Bravo. Kush është më low, të bëjri vaj falë. T4, S4. Her dicër. Janë të në ordë dhe një tim tjetër, bra! Një sekund, një sekund, djem, djem, djem. Hajde shpej, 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 shpej. A, pet si e në në zonë. Një mushë, një mushë. Kujdes, djem. Nope, zvon me nejtë atë nëjtë. Më zdel fab, se gabi më është. A du m'ik në zonë. I të qënë të më bërë, a më të e në e në e në e në. Eee, a ty! Opa. Më të rritë. Por më ullë. Më të rëporë. Hajtë se pëllën zonë. Ju shlerë, ju se zbaqë. Porë, të porë, të porë, të porë, të porë, të porë, të porë. Jo! Eh. Ja bo një folder, borë. Në perë, në përë, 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 në përë. Direction i nga se ka tu, ndesh vest, ndesh me qëtë. Ej, where is this? Where is this? Dhe Soveti në qëllë. No, në gjasht. Ej, matematika ty. Ju si bjenë në live atë. Ja bënë në full larjelit. Gjith e kanë si suspect. Oh, ti. Soki i la fab. Soki i la ke? Ja. Edhe unë i gjasht. Ma. A ko guess can se s'ka Arieli in chat. A keni guess can a një? Një është
Ska pik benzina i vëtu. Ko kjo gjipi këta? Do të më këmë zonë. Merë, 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 merë. Super. O jena në zonë, a më në me shku këtë. Shku këtë, fab. O jë, sërë zonë, nuk është zonë. Qysha pëllivit, vetës pibëm pëllitjen që ata. Ej, push, djem, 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 push, djem. Hale, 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 makinë në pan. O jo, me makinë, jo. Po, po, besoj që kom e lujt, a më një. Shri pa kuverat. A, është mirë live, arele? Harë, bërë të mirë, dhe për të luen. Ti për luen, më stanin, se a bujna në dishë. E, bujke si, për atë, harë. Ti më sta bujnë, harë, po. A, di tunë, e, e di mëllë. Allo. Po i push harë, po i push. Bravo. Po i kërë. Hatë kopin e... Da e pale e... Hajtu i hëtë të kopin. My bad, no, skopin të. GG! E pora. You gotta see. Hajde, hajde. 37 B. Alright, start. Hadi, 30 sek. Kan dy shkohën. Sa shkojë në rënë që na ej, 10 pik. Vet piken, we gotta see that. Njim 10, pa ti me lezut. 10 pikon. Hej, hej, pëse a njëse, pëse a njëse, kërë të qimë. Duhet dhe njim 10. Sa vë qa njët bëngo. Ja, e së në gjithë jam konë vetëm sezonën e kallu me kam pas pak punë dhe nuk kom ujtë me dalë edhe tashë kom zhotë shumë me qatë. Hello, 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 where? Ju ba ba ba. Ju shler ma e... Ju ba ba ba. Ej, Arjeli më deri cikur është offline. Ju këthy. Ta shi e Art. Po Fabio? Fabio është offline. Ej, këta AK apet. Këta e team AK apet. Ha, ajde. Hajde dhe njere. Boba. Që kërë shqiptar ka ka që... Dhe të Fabio ka tal nga loja, nuk është e gëtë. Jo, jo, Fabio këthejt që ta shpejt. Dhe më dhe në pa. Jo, online nuk është, offline është. Prejt, prejt, prejt që kam 400 pingon, për u bomën. Ajde, follow ta. Ku me shku djem militeri? Po i follow, djem militeri, apo? Hajde, ku të donë një shku. Për tinga, për tinga, që militari. Për tinga, për tinga, për tinga, për tinga. Okej. Hello. Hello, Art. Art, bitch, bitch, bitch. Mos ma hek shaj, jo. A mos e s'kolle që jam, bro. A se nuk e o probe në bërë. Qik. Duhet t'jem i sakt dhe i përpik t'aty ku duhet t'jem si gjith. Poiler, po. Di, e di për qaj e ka thu.
Si janë kalu të gjumë, a? Ske me formula. Na i pet lu i pej kur kom filmin. Da i jam unë. Jashtë Giuliano. Vlere di. Giuliano për iPad. Liri është. iPad gjithë mund kom lu i të në iPad. As njerë s'kom pas telefon. Gjithë në iPad kom lu i. Përpse telefoni kërë? S'kom telefon. Me Nokia e kom telefonin se kom investu në iPad. Nokia. Nokia. A kam sa kom shkje si telefoni kërë? Ai padërbur. Telefon do të thotë lënë foty. Ai po telefoni, a ke një telefon shumë sa më? Jo, kam telefon Nokia te as jetun gjuata. Nokia. Nokia si me pullo. Exop, exop. Exop, exop. Po shoj kam në nerd, më shumë. Po, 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 Bërë se për fode. Hej, pete jam, pak, ma pak. Ej, nuk jo, a, bader je ke flak. Jo, vishës bader je. Kështu në screen recordën, se në iPad nuk është ti mirë, veç me marë mi këshur grafikat live. Grafikat live. Gjithë kështë që dite. Tid, ndër të ashishën të fanë, që ke këtë grafikat këshirë. Lërë. Më sëmë lujë franquzën këtë të edhin që e kom qase. Ti e madhër burës. Ti e madhër, ti vlirë. Ti vlirë. A ka me kush do? Ta është tja ule milionirë. U, është shumë para pasë një atë jo. Qush mërë ki iPad Pro edhe nuk lunën të? Kush ka sniper? Jo, më s'kom sniper. Opa, dhe gjithë të tix, opa. Ha, ty... Vërëm gjithë të tiks. E asë në feshë, të i qipë shëllarit. Po, është CTV, po është ma letë mi përshtat me dorë tonë. Ja, ma ikë. Po, Artur. Me qëtë të bukë, me qëtë, ja kom njësë mu busë si formula. Ha, i pro, ta shumë njërë si po komendo, hej, hej. Ha, ta shumë njërë si po komendo. Po s'ko push, kemi aty në poqin ki ekipën shëzi. Cili, dilin kaloj, me live. Dilin kaloj. Mëllë dhe. Ke këtari me otë kërë, këtari. Ata OK jën tim shqipëtarë, si që ju thash, s'di sa din. Jo mërë botë, jo. Po. Po të gjitha OK e kanë borë. Po dhe kejt djemë të OK e kanë borë. As një unë zden me lujt me OK më është, shif. OK Armand. Si Armand e kështë emrin? Po Armand, ta më në Armand. Edha i tjetëri që zho dhe aeroplanin ishë në altë peske. Armand është emrin shqiptar. Emrin Baba. Ju me lujt e dje me luren. Ua vësh imraj. Imraj në gjithë dolitar të njërën shqiptar. Kam top squad wins. Pa e fitun gjojnë. O, ti gjithë e fitën. Fol fap. Ti e pëtë e më nej? I avionit? Baba! O, artët. E. Fol pak si në faks indianç, angjesht në faks indianç. Vist, një sekat. Por e që në shkët. Hello, my friend. Në të shi, shqip, në të shi, magji. Dhe lopë në gote. Welcome to Shazoo Stream. Our tape is over here. The first time streaming. I speak English very good. Yes! Yes! O, arti është zë, si a galove? Mirë aty. Kanës ka lajse, ajo për njërë papë. Gjulianus se paska ditë për talent jo. Kala greqishtë njërë. A pa vë këtë tërë për pojnë, o pa? A se thukon të këtë thënë? Fap, si thënë greqishtë tullit bukës.
Sa pyetje Roma. Vjen marr më në kod. Se dish atë. Ati e s'pahar t'isht. Po t'i tërë. Po t'i kejtë burë. I pas mora bërë shtërbu në vend në kësaj më. Ka gjitha ta fjetët si e të një bukë. Giuliano po flesë ka gjunë kineze. Duhet në shti edhe ato. Po t'i shqiptarë t'i kanë. Qang qing qong. Qang qong qong. Qang qing. Qaja. Leje, mos i bjega kina më rrushot. Koronavirusis. Ej, mos fali, mos fali kene zërë se mundet me nëjnë gjitë. Restart telefonit këtër. Duhet dizinfektej ata serverin e kinës. Na, na. Të e morë jem. Qesh pa. Ha, do të shrujt në një. Po, po, kemi disa loj qeti. Yeah, Albanian, please. Këta më fëllin dhe janë qërë. Iiii, sa bukur filloj. Julian është të bët tipin kinesqe. Dita ti Google Translate, Translate no? Ai, da. Google Translate, ja ti. Harbu ka kap në gjithë në virus. Më ndalohi. A këmë. I got supplies. Ka ka këtu, ka i t'kiti. Ti ti e... Dhe prova të e. Pabe ka shen kina, zë e dini. Fabio is Chinese. Yeah, boy. Yeah, boy. Do të me futë skanorin për mimës ato e kam. Crossbow. Oh, dumb shit crossbow. No way! You're lying! Merë makin ke unë. Makin, pusho pak, pusho pak. Katë, dy vetë nëk, kënë kodë. Kodë. Damn! Më morë drejqe morë. Po të bjesë shëzë. This is shëzë without me. One left. Damn! Oh my god! Full squad! Anje në gëmë. Arieli aty 3 kila. I bon finish lojën e kalume. Ta është është koha. Këmë e 3 ku se kush është. Në ratë kërë. Sa e të ratë? Sa së vërë sigarje? 3 një. I ka për shpete bu pala për dalë makinë. E vëqë va kam fot. Makine se ka epe, si në gjoj një makinë ofër, ja nisi... E unë e kam një brazë e brava një... E zë të... Ka së një se ka së në najmini, në snipe, në tëtë... Dhe ti kësa ka këtë? Igor e podra ty... Një gjanë, bu nuk rjetë më këta... Ore vëlla! Ore vëlla! Ore vëlla! Ore vëlla, me vëlla e këtaj e në... Fabio Samir... Bam, ta, snipe mërë burë... Qa ke mërë burë? Du sniper. Bërët, kur kam po 4 veta më datia. Jo, vëllam. Ma zhjoj rrahet e zemër 8 miljard. Oj, lala, shushë shtatë ti kësa ka kumër. Jo, ler, mu sështë të mbë. Laje, kryci rosa. Laje, kryci rosa. Visë nëse e shën dikush hotspotin, hotspotin sta shën kërkushën në klaus cici osha. Kështu që... Kërën në burisin me gabët. Damn, te shat mat fort ani stërit njerëzimit i kam. Ha, try hard mode, this get it. Oh, edhi si e lajt? Fan që ka budalli. Po budalli, e ma të shumë. Po nuk kam pjumë, ma vëpryt pa pyqë që jam. O, Deagle, e kam challenge. Wait, ku ke veç aje Deagle? E mire është. A, ta lasht e tiksi, ku t'jesh atë. Ndzej formull. E vetëm një first aid e kam. Ta, ku kam më kazon të tiksi gjitha të gjonë, gjitha të vend. Një kam nore. O kam... Ska ma 6x, 3x, 4x.
Asë s'ka pëska. Më ka s'ka pëska. Shpën pëm pëm të tekst, shpën pëm pëm. A e këtë tekst në ty? Po. Majnë. Këtë lu, lu, lu. Po mos e jetë. Me e po për shumë sa. E ti da për shumë e zborë. E kishë një të të tekst aty, po. Po e di, e shumë të vonë e jetë. Po revela. Nuk me jetë. Do më të më të spofin, po e të kjo e. Në të... Ja për gjithë në të të qonë. Hajde Ariel, go for the trick shot. Oh, se bu në trick shot. Në trick shot. A ty më nësh me bu rotate veture. Liku njerëzve. Njeri, njeri, njeri. Të ka e shpia, të ka e shpia. Të dera atër. Oh! Oh sh! Holy shit! Far knock! Bruh! Po bete janë këto mërë burë. Po ke edhe një skot tjetë. Ndo dhe të pik, halal. Oh! Për një pik së tu mdo lejës! E! Fana foke! Për një pik nuk jem të do lejës. Po be... Këtë tjume t'ja kam fot në trup. Ej, e kom skri record. Dollën këto gërdapat. Gërdap? Shumë këtë. Ishin 4 veta bashkër bur. Po edhe këtë një tim ropa. Në hadhe që letohë. E kjo është justifikimi. Aja futëm të të mërët më mjëm gjenu. Ja. Spiti kur fëtë. Të të me iftem qdo loj. Se të me iftem qdo loj. Këtu të me. Të e fuzin të dëmi që në mërë në mërëta. Kam hap, kam hap, kam hak, hak. A? Sa buke be unke? Kam hak. Kam hak, quna kam hak. Eee, this guy e ko atë karakterin. Asa i në atër burë, e kam kapë të një kërë dhe të pjesën. Ej, sa po kërë aty. Që i kam punuar, po nuk që ditë që në këtë tjumët. I kam gjyët e ti. E kam bo ma mirë tash kërë jenë makinë edhe që gjunë. Kërë hapë skopë edhe gjunë. E kam përforcu tash emin, sa atëre livret kërë shumë. Më përforcu e mu të talen, sërë një anë këta u në gjithë i shimodë. Bërshë atë kam përforcu. Ishtë taj nata bërë, shumë kesh në lovë, kush kush ishtë ti tamë? Arieli. Soferi jenë të lovë. E nga dalcoj jërë bërë në fundë. Kupto. Jema bërë se mjënë në rejtë. Po jo, erdhe një makinë tjetër, a menum që në... Ta lotë atyre, bërë kështë kumë marrë pa një dy shpive, po. Hajte, mëse, shuj, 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 shuj. A në limi jërë bërë i shova vasha vasha, ti 4 vete. Okej, shuj. Talalalalala, luj, luj, luj. Shuj, shuj, më së pështu me ta bo mjët. Direktar. Mylta, sa të dalë të jump? Mylta? Jump, what? Jump, jump. Mylta power. A, Mylta power, okej, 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 okej. Power, power, power. Busy, busy. Power, power. We have squads. Ba, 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 ba. Easy, easy, lemon squeezy, baby. Djem, për një pik nuk dalejs, më su bënit kësi me mërdzu. Dari desh pens. Qështë E, mërë copyright. Të mërë copyright dhe. Ki din e kom 4.40 4.40. Jo mbulla enda atje nalt, brë. Oh, what the fuck. Lëgu se pa njës. Brë, vdika. E si keme pa nëndrër. No way, më shkë jes. Formull. Ku jërët, ku jësë jërëta? Nalt, nalt, nalt. Kejt nalt, jo. Ku jërët nalt këta? Po. Mr. Beast has texted you. Oh, edhe një kamit, Ariel, please revive. Ariel! Ariel, mose ace. Ariel! Ariel, këtu. Oh, burr. Hajde, po në më revive mërë që ku jam. Oh.
Stërëpsh i e drejsh. Uapsh tam! Yes! Nara që se leo ta kom fal. Eeeej! Uam të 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 U Që të përë? Po mërë të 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 Që ka punu aty. Eee, no offendation, no offendation. Rap shatë gani mund nësora, mund baller. Tja ka hap kogën për zotin. Hap ja ty. A di si ka qenë të më bërë finish? E di ja për pra di ishë në se kam të vërë, të bëti ti. Yes, unë e zdi ka kome do lejës. Jo i sholla, jo i sholla. Bende që se i kjetë. Pes. Samur bro si gjo. Po tër bur. Ej, shancat për me land atje janë alt, janë 0.01%. Qaj 0.01%, jam une. Se me qene fitu kësë me thik. Koko, koko, ngëje, ngëje këto tjetëri, ngëje. Aty e 0.0000 ne. Ua, nëhadhe nga, kushtë nëhadhe nga në dhe. Ose adin sa, qysh me thonë ma mirë? Shtë milion. Lui, lui, lui. Pashtë ka nërë, s'ka më sire. Këtë vend ka të mërë kërë me më spas në 2 armi ka. Rënës që kam, Rënës, që rëk më ba? Gëzuar. Që rësë mje për pijen mu e pi për vete. Me e ma me le... Shonë që jesë. A le vërë të gëllë që e nësë për shpil pip. Ta mërë vëmë si t'njapë e muzi jam blow e pi për edhe artist. Rënës hajtë këse ma që e bashkojnë. Një të këtë këmërë. A shkaj të shkaj kukë kësë? Vartë më se përdo shkaj të shkaj të shkaj. Matë të shkaj. Hajde rinës. Papo, hajde hajde t'ja mojmë looting të rrëndi. Wait! Vartë në vrëvar. Keni për t'ku mojë lootu, keni për t'parë drejshin. Njeni ka të shimë i trajlarë. Po të vini ju e kemi kësho, e kemi tha. Full squad e në më vëllë shumë. Ja, na vinë së full squad. Që s'posë me, me kote më bërshë zhërë. Word. Rënës. U bëm të posë, Rënës. No, ju më s'fajnë në kote. Kemi kontrolu këtë tëra kate dhe dhe shë. Pra më hini këni ju. Betësim. Uu, në se të që, lash më kate, atë li më kate, jam të li më kate. Ishko putja aty me linje në patë. Kur du të të? Në kodrin. Qfar skop? Të tekstur në kap. Në duhet në kodrin. Në duhet në kodrin. A të nga mërë pak e bur hajtë. Zërë më zja fut një. Në duhet skop. Ishte më kodrë? Ka pra mua aty. Vërë që nga marrë ushtë? E? Mërë pak o fakturë. Për që vetë marrë nërë të fakturë? Usit mbyllet zona dal ace. Dhe cit. Dhe për red. Për zhë. I got supplies! Ja, se se du të shumë vëdu. Dhe për... Ka dy të kërë, ka të red. Këtë të nekë jetë. Ja për formullo pak të kumë. O fa, po si jërë ti. Që shë janë të kërë të një stajnë, që urë sotë. O mërë, përshat, mërë. Ti njerëzve, a? E dita. Rë pëm duke qenë e zimbo në lëkë. Po, po, ajo.
Ti brava bolti na ti. Hey, we have toxic in the chat. Yes sir. Qysh s'po na i den as përshë au, knasher. Qaj përnë këtë në bota dhe këm dekshë në të litarë nuk ka në rrasi gjellë. Fajnauti vjerët. Fajnauti të marrë dhe burë, si vetëm bota bret. Ska dhe në bota vjerët. Bota në dekshë. Bota vjerë është qirë, mu në pili e pas jafë. Ej, ndarve. O, kuku. Ej, toksiku po thot për neve, mos bëni. Po thot mos bëni kamp në live. Dus kap. O, ky toksiku apo den ky është shumë talent. Shumë është i fort. Art ke nice scope për mua? Tetix. Edhe 4x. Me atë një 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 atë Jana, tjap, tjaj formula 2x. I got supplies. E formula ty. Unë jam holographic në mfor, hehehehe. Pa, në të mjërë e dodjo, skupi maj mirë se gjitha dhe pëllarë. Skupi maj mirë? Skupi maj mirë është 3x. Ish me e kontrolu. Ish me e përdor. Për një pik art nuk jem të doj lejs, për një pik. Anse e ke shku të shirë. Je, ta shkom do l'Ace. Officially Ace, a dalë këtësej? Që mërë pjesë në tërnament. A dhe ikim u bërhatë se kam kontrolu pa. Se, pas kam kontrolu, se as pas kallon këtë lupu. Mas i gjohës pas kallon këtë. Lefa përse rëtëm së stikë. Të e këtë së përtë fabi. Pas të kapë me një këtë, dhe më dhe më hëtë. Hehehehe. O, fabër bur! Ka igën. Aaa, te... Poqin. Shumë i fort jetë. We have drop të militeri. Dropi normal lag. Wow, lag i njerëzë. Njerëz para, fab. Na myte me këtë lag. Mësbrit. Oh, që. Për dhe në pak më këtë. Jo, një vetë, jo. Drake janë daj marë. Hahaha, easy kill, easy kill! Si jem të dita, si jem të morë loot, jiha! Që të mbo kryt, frrfi. Një pëse me virit vete, ne, pe qaj u kombo, jiha! Ku shkoj mërë kërë që e nuk? Parë të kam fond, jiha. I got supplies. Ashtë këtë dhëmë, ashtë këtë, hajde pak e. Këtë dhëmë e vogël. Ua, qasë të rrështë. Këtë dhe bërë. Këtë dhe 4x. Giuliano po që dite që bom full squad vibe. Iii, sa squad vibe, zbojmë një mre në aloje. Eho. Skoj dojnë bërë të në vajnë. A dhe ikim po që këtë. Po qink, po shinki. Kushka ja i tjetëri që e nuk ka këtë fab. Aaaa, jako pas ka arritur, aji. Dhe e gjermë këtu. E këtu kur ka arritur, aji ka pa fundin e jetës. Tia du ka dhe në fund jetës. O, përkër. So killa kemi? Qfar pyti e lërëzë në në bashkë?
Zero browser. Zon. Ai un pașinki apa? Zon. Ca pașinki. Ca pașinki, pașinki. Weapon Master. Update-in e kalium. Titulli Weapon Master u kon. Nëse e bën mrena një lojës ka një kill me se cilin lej armës. Për shambull SMG një kill me chat me AR një kill me snipe një kill. Pësës jetu më gju më bëllë mirëm të full. Ariela jetu më gju ti? Po. Qa ko kështë për një? Kam griper për pa... Asë një. A o problem, asë nga griper. A ka do kërë nga griper, shtë do griper. Kam griper për... Asë kërë. Jiha! Shka do bo që gjimë, dhe atë e fa... Kuk jës dhe zdeni? A, dhe majnë dhe gjimë, alë. Pa, ta jenë dhe gjimë. Ta jenë dhe gjimë. Kuk. Jo, nëse ko marrë ati tëllë. Se asë që ko marrë kështu hezme. Opa! This is what we call luck. Ku shë ko the t'iksim bëma? I got supplies! Asa ima pje. Eee, tanke shën Ariel! Gjeta im një stë katër. Gjeta im një stë katër. Shka marrë. Ko të t'iksim. Bon. Ka grip mërë sën pikë, së e këllu? O, sën s'kom vertikal. Grip. Ska më ras vertikal as gjo, bo. Unë e ka më horizontal. Të keqë. Mini kur shdo. Horizontal. I got supplies! Së kam që. Little angle creep. Which one? Yeah? Snet. Ku përshkoj? Snet, unë nuk e njëj artë mërë. O sen stash, qa ki i sens folja? Për nesë më tekshë që kam qëtë. I got supplies! I got supplies! Dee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 e
A s'kemi bërë se do bërë vëllë, se në lodhi i edhe. Po, një unë? Shoka e s'kemi s'kemi në bonë. Për kërë t'i kalli nërë? Për më 4. Por. Në? He? Mahim, mahim, mahim. Full squad. Gabim shtype. Gabim shtype aty. Gabim shtype aty. Një unë për gjithë loj kam lo. Mas një unë marja si. Jo, dy. Dy formula, dy. A ka tërve edhe ishën? Tre. Në të vaj kose. Pa odrë më mirë. 6 kila aty. Dhe ka tërve edhe. Vertical for grip changer. Sa vetë që si në vëtëra e kohë dhe sa një gjithë. Kështë dhe grenadë? Amër! Një më që shakë i starti. Unë të mjësë vëllës në këtë e vrejta, për edhe ma hinë në rrugë në rrugë për ishë të atë tonë atë qëkatë. That's a bit my ease, good man.
Ne më nga vërë të dojnë. E të më një të zë. Gërë një gjënë dhe të dojnë. Së në vërë të redë zonë me më vytë. Gatë ka? Ato në lunë keqër burë. Që e dhe gjithë. Neee. Ato u ashtu burë vëtun për me. Po shkëtë. Në shkëtë. Një mi mirë. Shumë po këgjëti ati largë. Ato fërë në lunë. Fjallë e ma shpisi. Një të rrë rrë rrë. Këtë në qëmë në fërë. Ishme dhe në. Sa loj kam lënë gjithë më. U të jafë. U të takë lënë. Që toksiko. Çfarë? A, që të toksiko? Jo vet, këtë toksiko. Fut të të toksiko online, fut të të lojnë tjetër të talen. Jo, toksiko, jo. Po thuin, toksiko ma i furti. Ha ha, koko. Restit makaronis. Po vërë të push. Ej. Ej, ej, s'është në stream, e s'është. Unë jëm çokolat. Je çokolat? Njerëz. Edhe këtu edhe aty. Çokolat Milka. Ho, që. Mrejna. Dhe e kështë një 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 dhe e kështë. Zdesha për edhe. Ku është të vërë? Ajajaj. Uoho burr. Ku është mëre? Qënë t'i bon? Këtë e kërë burë snake që t'i përë. Këtë ku është burë. O! O e kom rrug. What? Nuk përshijet fare o vlo. Nuk shijet dhe burë snake o përë. On e pëj këtu i të përshë për më zdelni. Më zbë një pika s'kur gjë. Oh ma. Hehehe. Kobe, this is Kobe, man. This is Kobe, Kobe is born again. Ja shqipësha dhe nga po t'i herë më tropa, a shëtë përshë dhe shëtë futë. I që i kombojmë në stë katër ati. Me ditë për dranë, ja shëtë vese këmë. Në më vërë hejë. Alo nuk kërë dhe rosti me të reguri kojlin me 6x4. Nuk ka ku eqin kampe me burë, baaaat. Uaj burë, që një s'kosh mundër, nuk ka shumë. Ja, ja. Po, në komplet ekranin e piti do. A, pëbuj në recoilin e shera. Be, nuk e vëkri në recoilin. Qep. Jo makinë së burë. Vërë të rëmëjnë. Futin e pëjnë të pogës. Okej. Hajde. Jem të shiku se atje e një Dacia. Hajde. Po Dacia ato, përso ato jem të këqyrë. E shkëm gjithë o botë. Po nuk ka njere, vëzh Dacia më përshë. Andaj. Pado së drizë për të tonë, sa e mbajinë. Në së drizë. Koko. Së drizë së drizë, bo. Së së drizë së drizë, bo. E nërë, së drizë së drizë. Së drizë së drizë, bo. Të du të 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 të
Gjim zonë. Zonë e keqe. So, case. Kolce. 7 bete, preka një. A vërë të gjendu kësh pjetë të njëri. E i so kills kena. Kote. Kote rarjeri. 7. Fab. Gjerë Isa gjyna ka konë të bukam. Jaaa. Nuk falja ty. Nuk të një imja mbjë. U, karabinier. I got surprise. Tuki karabinier, kush edhe. Gjës ka në unë kam, unë kam gjës ka. Pësë jë halë në halë në halë në. Shumë të drobi në. Opa, u dërësë. Në ka kodrë dhe të. U ka u njës kjo e bo. Mrapën të këta. Ku. E kjeve turën lonë, nuk përnë me bu push me ta nëse shëve, së ta është reminder. Ta kujtaj. Dy veta gjopë. Dhe du fërdu që të reminder, bo. Që se përkena të një vrejtë, dhe në të një me në rrugë, shëtë. Tonë tjetë nga të kasohë, kësë rrënë. Ajajaj. Fër kamp. Kjo është kamp. Në dhëmë, kur je një zonë ka së dvogëllë edhe nuk i zhenë kundër shtarë. A ty është... Dhe gësë finë. Urna? Hëdhe në ofë. Hallor nuk e ka jebë mundësin. Hëdhe. Hëdhe më rëqonë do. Ua më i me buj... Ua update i ri, kam harru gjithë. Njerës të gjyë. Që do të më hindë, eh? Enemies ahead! Kuto... Uaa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 
Tu është. Ose te kje shpia vogël këtë. A çeke. Po vlesh në këtë. Arma. Ai që kanë fituar çita kod fosha do të kanë bërë hiç. Tash I fanu. Look at this. Ja. Po alash no. Atë nam son. Po vakar nëse më sjellën bot.
Yeah, yeah, ace, ace, ace. Officially ace. Po në zdu vetë, do të me dash në botë nëmë. A përshë me dash. Ta të bëhën me dash. E, kuartë. Po dhe të me lutë pra vjë. Se më të lutë e, sa të rëpëse. A të bëhën e të me dash pa. A t'ja fujtë të dhe më, bërë ka që ishte klasë ju, dhe më dësh. I këtë tre lojë dy fitora. Tri lojë dy fitore klasik. Ti dijem s'ko kush që në mund. Pëllujme edhe një të dhe më me përfundu pësë. Të dhe më ndaj lakë. Gjithë jemi të dojë. Konkurrar. A petë konkurrar a? Aaaa, më rrap me këtë. A marin, do a marin. A shumë sa të furin të këtë po këpër e rrërat. Hiha! Po ka shkazë një në këtë. Team match, let's go! Cover me! Du me bu një kill me pistol. Ua, ku dujnë mërke? Po qirë të kërë. Në tjerë në nësë. Jo, nuk bo në dyru ma, pa i bo subscribe artë. Ua, me granata. Plita shkot. Nësë ka një për parë të ma. O, fab! Damn! Trasista! Ti më ke bo, pësëm ka bo as kusht tjetër. Bruh! Hey, thank you! Shiroz, au, japë se për që këtë këtë më. Whoa, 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 lag, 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 lag. Just by. Zeus is super low, bro. Bro, no, no, see, stop. The blue team. Oh my. In the lead. Try to nim that assist. Expire. Cool. Yay, Dukila. Kujtës, kujtës. Shumë janë tu më shefë, vlo, nimë dhe të asista. Shumë kam përë, shumë kam përë. No, I'm not, I'm not, I'm not. Rap e këzru. Killed! Eshe një kam përë me pa të endër. Reloading! Shumë janë kam përë, shumë. Rita granatën në kry. Ja, ja, nuk ka kuj, gona kuj fire. Press run, bro. Ma, qëtë tonë, bo ma zmoni push.
Na, no way. Park, nuk doj pusher burr. Po nuk jam do bo pusher burr. You're losing the game. The red team is about to win. Expired. Ashtu, ashtu, ashtu. Do bëse dobër, kam shef si shem. Hej aty. Ofa po vroje bile. Nuk ka shanca. Vetëm një kill, djem. Mo, fab më zdek. Fab. O, fab! Arbor. Ta si ista. Esë më lejtë bravo që më rrëpër. Pes, ka të bravo që bëtë tjë. Edhe një të dëma. Së është më smarshat bëjnë, vë bëhajt njësë. Sër. Së është më smarshat dëmet, ka në bërë më si degenerisë. Bëjrë. Sër. Së më rrëmë. A petë kënë ku e rara? Me të brase, po më shkot. Nëse më ga bëj. Kom dikon 34, 34, 37 outfit. Team match, let's go! Nëse më ga bëj. Përte jërë? Outfit, pëtëm. Një shpjër qaj. The blue team has scored for the first time. Ari ek të rrëke paka. O, qatë ka bo. Nice shot. No mercy. Toksiku koshu. Clear, reloading. Ajajaj. A dhe lune adhe na me stoj, pa djem. Nuk di, nuk di. Nga dhe gjirë. Vladimir, let me get my master. He's coming. O, bërë në nervëz, i mërë në jorat. Au, groza ta. Hammer team mo që kam, mu s'kam 24 e burt. Tërë kam njërë. A, burë kam kam blajt, që të tangit 705. Shifra rrët me qëtë internet. No, no way! Nice shot! Expired! Hyhy, Kobe. Killing spree for the blue team. Oh, bra. Look at this, Kobe. Let me kill for me. I'm throwing pipe. Ah, fab. Formula. Formula më së dëmët ka. Killing spree for the blue team. Great! You're about to win! The red team doesn't have a lot of time left! Nice shot! Clear! Po, my pad, lui. Yo, no gyroscope se... është iPad Pro, është shumë i malë, nuk me i meni. Trapi 4 gëdo, e... Do li iski, da?
Jeff. Jeff sa stisla. Start. Jo, prvé z tý halo se jim to no. Mám pošutení na jo. O, formul. Kejt, pothojn, če je šumi dop. A ne, še za toksiku, ali borde. Team match, let's go. Šo, mësht flok, a dit, ne i pupe ljujem, pse? Zdi me bërdor bursti nu. Pas një anë e kësëm minë. Wow, we. Bozi, te ju ka qënë. Këta së qenë ka kënë kërë ura. Këmë kësëm minë kënë kërë. Këmë kënë të ju. Aaaa, s'ho këtëm vrojti. U, kjo tjetëri. Si s'dysh? Nuk obi të kargatuar me. Bons DJ.